Përderisa ka studiuar për ingjineri mekanike artist të kroat që krenuat me preardhin e ti shqiptare, Luka Mjeda nuk duke ta këtë qua ndonjëherë në mend se do të bëhet fotograf. Një aparat, Kodak Retina 3C, ishte i pari që i kishte rënë dorë Lukas. Prindërve të ti që janë rritu në Prizren, thot u ketë kushtuar shumë ky mjet fotografik që ishte i rallë për atë kohë. Shumë dekada më vonë, teksa kujton fotoaparatin e ti të parë me të cilin nuk ka realizuar shumë fotografi, Luka kujton çmimin e lartë që ka paguar babai i tij për të. Aparatin tënd të parë, dhe për fotografin tënd të parë, e kam me? Pari aparat, baba jam e kam ble. Kon Kodak Retina 3C, e ka pagu atër me pare ajo kon argentare, kur ka thonë sa ma shpesa ka pagu kon 20 kilo argent. Fotografin e ka mësua në mënyrë autodidakte dhe mësues ka pasur të gjitha ta fotograf që ka arritur t'i bëj miq në përpuntori të ndryshme dhe të cilët ka ndarë fshehtësitë e këtij profesioni me të. Tonka fotografiat mos me dit, njeri o mos me ardhë me pa shka kon me shkru ku jon, nuk din ku e kon bot. Puna në këto punëtori të ndryshme i mundësoj që ai të kursante të holla për të blerë një Canon F1, aparatin e ti të ri fotografik. Fotografit e ti të ndërtesave tregojnë se bota po bëhet njësoj edhe kjo si pas ti ka anët e saj pozitive por edhe negative. Si pas ti, fotografia sot është universale dhe të gjithë që ka një fotoaparat apo kompjuter mund të bëjnë fotografi, prandaj për të qenë fotograf, duhet realizua një cikl me fotografi të mira dhe jo vetëm një. Artisti cili në dy ciklet e ti me fotografi ka portretet artisteve të ndryshëm, tregon se do të kishte dashur që edhe Kosovës t'i dhuronte një cikl me portretet artisteve. Sot të tonë të thojnë që jo fotografa, të tonë të dizajnera, të tonë të jonë futbalera, politika, të tonë të jonë kretë, po kur nisësh me punu do një shka, sa më shumë punojsh, po mundesh me pa se nuk është kolaj me bo shumë mirë.